Sa janë shanset për të fituar në 25 prill, Sali Berisha I jep zemër Bashës. Ish kryeministri Sali Berisha ka deklaruar se opozita shqiptare do të fitojë zgjedhjet e 25 prillit, një fushatë e civilizuar ku kryetari I opozitës paraqet programin e Shqipërisë për të nesërmen, ka dhe një fushatë tjetër ku nuk ka të shkuar, nuk ka të sotme dhe nuk ka të ardhme, por vetëm një fjalor të padenjë për një politikan apo person publik. Ai tregon se nuk ka program të qeverisë së tij, nuk ka bilanc. Të gjithë e din këtë, ka thënë ndër të tjera Berisha. Ja dhe deklarata e tij. Mendoj se opozita shqiptare do të fitojë pa diskutim këto zgjedhje. Partia Demokratike dhe aleatët e saj krahasuar me 2017-ën janë rritur me 14 pikë krahasuar nga shkurti në mars. Kjo rritje është prej 7% pikësh dhe ka kaluar në 43% pa llogaritur LSI-n. Ky trend në mënyrë absolute në bindjen time më të thellë në këtë fushatë serioze që po zhvillon opozita, jam I bindur se do të dalë me distancë parti e parë nga Partia Socialiste. Por unë do t'i përmbahem sondazhit italian, një fushatë e civilizuar ku kryetari opozitës paraqet programin e Shqipërisë për të nesërmen. Ka dhe një fushat tjetër ku nuk ka të shkuar, nuk ka të sotme dhe nuk ka të ardhme, por ka vetëm një fjalor të padenjë për një politikan apo person publik. Ai tregon se nuk ka program të qeverisë së tij, nuk ka bilanc. Të gjithë e din këtë, s'ka të sotme, sepse të paktën ti sot mund të dili dhe të mbaje përgjegjësi para qytetarëve për 8 vitet e humbura. Çfarë ekzistojnë? Sharje, fyerje, kundërshtarve politik. Shqiptarët nuk mund të mashtrohen nga epitetet sharjet, gjua vulgare. Shqiptarët janë të interesuar për të parë mundësinë për të zgjidhur hallet e tyre. Ai thotë se Lul Basha po nxjerr njerëzit. Në fakt, njerëzit po I nxjerr shpresa për të jetuar dhe për të shpëtuar nga Edi Rama. Njerëzit e dinë që ky regjim është më I keq se çdo pandemi tjetër.